Përshëndetje të nderuar shikues, nisim edicionin informativ këtu në RTS2. Ndërkohë që jemi drejt fundit të sezonit të prodhimeve vendore, tregu i kufsit është ende plot. Pavarësisht kushteve të vështira të motit këtë vit, prodhimi për një pjesë të fermerëve ka qenë i kënaqshëm. Prodhimet vendore të sezonit janë drejt fundit, e kryesisht boronica, rrushi e perimet që përdoren edhe për zajret e dimrit. Ta e kanë zanturë alohë, dhe s'ko është ta e, nuk ko është ta e. Ka po vinë kryesisht të? Bishtë, Kosovës, Bice. Dhe të fundit sezonit, që është marohë s'ta e rrushi. Filon në kje rrushi Amerikanë s'ta e, ku se kjenë shesh i barë, shesh i zi, edhe a dojtë përfundimit. Muj i fundit është, shkobë. Tregu duket i mbushur në këtë kohë me këto prodhime, nga fermerët që merren me ta e i zbresin në treg. Kërkesat janë në rritje, e pavarësisht kushteve jo të favorshme të modit që mbajti këtë vit, një pjesë e fermerëve kanë arritur të marrin mjaftueshëm prodhim. Ka kërkesa, i marrin për tërshi, i marrin për gjëra të tjera, për çfarë? Mirë, domethënë çmimi është i mirë si vetë. Diçka kemi fituar. Po unë i kam bërë, i kam lënë në kokë, bashkë të llavit. Edhe prodhimi është i mbarë për mua. Si për çdo artikull, edhe çmimet e perimeve dhe frutave të sezonit e janë rritur në jeshëm. Si pas fermerve, qytetarët tundohen shpeshherë para çmimeve të tila, por gjithçka e justifikojnë me raportet e çmimeve dhe kostot për kultivimin deri tek dalja në treg. 10 i kanë mojë për para, 8 ka rosh të hajne, dhe 7. Para çmime se ka boronica, apo ka... 7 ka rosh, se janë të uso, se për para ka pos ma shumë. Janë rrit çmimet, janë rrit nafta, janë rrit... Buka, arrit, rrit, me i fjaq dhe gjo. Edhe të rrimisht edhe të fitu me? Edhe këto, edhe rrugat atyre pushtetarve janë rrit, kështu që edhe këto duhen rrit. Në jo pak rast e kthehe në shtëpi pa i shitur prodhimet. Po e në kthehesh pa shrit. Në kthehesh pa shrit. Ka raste që i kete shkut. Pa i shrit. Se nuk shriten. Se nuk ka tregë, ja, si mas kërkesave. Për shem, ka kërkesa, s'ka kërkesa. Marrë në konsiderat si përfaqen e tokave bujqësore dhe fermerët që kultivojnë fruta e perime, tregu i kuksit dhe nevojet e konsumatorve nuk mbulohen me prodhimet e zonës. Ndaj dhe prurit që vinë nga Shqipëria e Mesme dhe Jugut janë konkurruese qoftë për sasinë, qoftë edhe për çmimet, e në një farë mënyre duke mos favorizuar prodhimet vendore. Moti këtë vit ka ndikuar edhe në prodhimin e patates famshme të Shishta Veqit. Gazetarja jon Besiana Gërmizi ishte në arën e Nafijes dhe i Suf Grishës, dy pensionistë të cilët nuk e lën punën asnjë ditë, pavarësisht se kushtet ekonomike i kanë të mira. Super patate kena. Uh-huh. Edhe ishme janë për me ingrën. Po shë sa e mira është. Patate është i bukë. Qa me të në tjetë? Patate Shishta Veqi, mo? Ma, patate kukës i kretë janë të i thënë anë i poshë, po patate Shishta Veqi janë me jemën. I gjetëm në arë duke vjel patate, Nafia dhe Isuf Grisha, fëmijët i kanë të martuar dhe jetojnë vetëm. Pavarësisht se kushtet ekonomike i kanë të mira, tokat e tyre nuk i lënë dot pa punuar. Burë e gru jena pensionist, ditë për ditë jena në punë. Pushim asë një ditë se kena bë. Fëmijët i kena në Angli. Kam 3 quna një gocë. A ju thonë mos dilni? O, kur vjenë në akshami, kur dalin telefon, a kënë qenë punë, jo, jo s'kena qenë punë, njënë punë jena ditë për ditë. Mm-hmm. Mos punon e bre, bolë keni punu, pushon i pak, ne punon për juve, du me punu. Ala kam takat, se mos kem takat, e lë punën une. Ne dy veta jemi këtu, shpisë. Ne punojmë pakt, se kemi lën akoma. Pension jemi, po punojmë. Jemi thuaj se në fund të sezonit, kur nxirret patatja nga toka dhe thuaj se të gjithë banorët e fshatit Shishta Veq i takon në ara, në fusha, duke nxjerr pataten e tyre nga toka. Duhet thënë se këtë vit shprehen se prodhimi i patates është më i dobët, krahasuar me një vit më parë. Me gërmu, me shat janë shumë të forta. Se ka qenë patësirë? Patësirë e madhe ka qenë. Mm-hmm. Po, këtë vit prodhimi si ka qenë? Shumë i dobët është si vjetë. Mm-hmm. Arsyet? Arsyet, shi i madhë, i kaprish, breshri. Në mbjeve ka ndikur lakësia e tepërt, edhe pasaj, kur filloi vegetacioni, u rap rrugu. U rap rrugu dhe i dëmtoj shumë patatet.
edhe nuk kemi si vetë prodhim të bollshëm. Tregu mungon, gjithsesi patatja e tyre nuk mbetet pashitur, por për çmimin nuk janë të kënaqur. Për sa mund keni, sa shpërblejeni, qofë në çmim të patates? Asë një sen shpërblim nuk kena, qasë, a fitojmë një sen, a ti jena. Punojmë, po fitimin se marim. 500 leki kena shit vjetë, kena punu, 70 kuntal kena shit, 2 pleqi kena vë, nga 500 leki na i kanë marë. Ndërsa u mungon edhe krau i punës, pasi të rindë nuk motivohen për të punuar. Nuk punojnë si që do punojnë. A punojnë në këtë tacirë, që do gjitha i shpenzim, bënë këtu edhe nuk ka ujnë, kotër. Në Shishtavec, fshatin e njohur për prodhimin e patates, shumë llojesh dhe cilësore, në një llogaritë thjesht si pas banorve, mund të thuhet se mbjellin patate rreth 100 shtëpi, qoftë për të nxjerrë në treg, apo edhe për përdorim vetjak. Bashkia e Maliqit ka ngritur sot një grup pune që do të verifikojë në teren dëmet e shkaktuara nga breshëri, kryesisht në Pemtore. Drejtori i bujqësisë në Bashkinë e Maliqit thotë se do të shihet mundësia e dëmshpërblimit të fermerëve pas përfundimit të verifikimeve. Pas protestës së dy ditëve më parë të fermerëve të Maliqit lidhur me dëmet e shkaktuara nga breshëri, bashkia ngriti sot 4 grupe pune për verifikimin e dëmeve. Kryesisht dëmet më të mëdha kanë qenë në Pemtoret me Moll në zonën e Burimasit. Shkalla e dëmit varion nga 90% maksimalja deri në 20-30%. Po sipërfaqja e prekur shkon diku 60-70 hektar. Variteti me prekur ishte Goldi, Hajdareja, pastaj vjen Fuji dhe më pak me rezistente është Star King. Drejtori bujqësisë në Bashkinë e Maliqit thotë se do të shihet mundësia e dëmshpërblimit të fermerëve pas përfundimit të dokumentacionit mbi dëmet e shkaktuara. Mundësia e dëmshpërblimit do shikohet në bazë të këtij dokumenti, këtij tabele përfundimtare që do hartohet nga specialistët, nga dy grupet e specialistëve. Dhe pastaj do shikojnë mundësitë e tjera. Zona nga Zëmblaku, Burimasi e Zvezda është një zonë problematike ku breshëri është vazhdimisht i pranishëm. Në këto kushte Dulelari këshillon fermerët të marrin parasysh mbrojtjen e pemtoreve me rrjeta anti-breshër, si dhe të kultivojnë varietete që piqen më herët në mënyrë që të mos dëmtohen nga fenomenet natyrore. Zeguria Krajina Malore Gjirokastrës vazhdon të presë vizitor edhe në këto ditë shtatori. Janë të apasionuarit pas natyrës, ushqimi tradicional që marin rrugën nga vëndet të ndryshme të botës për të preku nga afër bukurit ma gjepse të saj. Turizmi malor po të rreqë vëmendjen e të huajve çdo ditë më tepër. Një nga zonat më të largëta në Gjirokastër është Zagoria, e cila ndonë se pak e frekuentuar nga vendasit, duket se ua ka marrë zemrën turistëve nga bota, ku mes tyre ka edhe nga ata që rikthehen me zbukurive të saj. Karli nga Belgjika këtë herë ka marrë me vete edhe djalin e tij për të ndalur në fshatin Sheper. So we are from Belgium. Ne vim nga Belgjika dhe kemi një javë këtu. Un kam qenë dhe para 2 vitesh, por këtë herë më shoqëron edhe djalim. Kemi pasur shumë vende që kemi qëndruar gjatë natës, me njerëz vendas, të cilët janë shumë mikpritës. Ne provojmë ushqime dhe pije të mira, gjithashtu ha mëngjes shumë të këndshëm dhe dreka shumë të mira. Peizazhi është fantastik. Ka shumë bimësi dhe gjelbërim. Në majat e malit ndodhen pemlisi të mrekullueshme. Un pash lule shumë të bukura vjeshte gjatë ecjes. Do thoja se nëse njerëzit do të kishin dëshirë të vinin këtu, i këshilloj që ta bëjnë, sepse do të jetë një eksperiencë e paharrueshme. Vjeshta që në Kastina, ku Zagoria bëhet më e bukur. It's very nice to have. Ata janë pritur nga zonja Aneta Duli, e cila prej 7 vitesh banesën e saj ka përshtatur për të mikpritur turist nga vende të ndryshme. Ajo ngre si problematik infrastrukturën rrugore, e cila sipas saj bëhet pengesë për ardhjën e atyre që udhëtimin në Shqipëri e ndërmarrin me automjete. Kemi patur plot nga gjitha vendet. Kemi patur gradualisht që nga viti parë deri më sot sa vende po shtohen. Më shumë kërkojnë ushqimet e vendit, tradicionalet, me byrek, me lakror, me sallatra, me çdo gjë. Kanë vetëm një vretje që është rruga skandal. Zagoria, rreth 800 metra mbi nivelin e detit, është vetëm 40 kilometra larg Gjirokastrës, lehtësisht e arritshme nëse rruga do të ishte rikonstruktuar. Ajo është e përbërë nga 10 fshatra, ku pothuajse në çdo njërin prej tyre është çelur një bujtin. Lezhë është e njohur jo vetëm për turizëm bregdetar, por edhe për turizëm historik. Memoriali Skënderbeut është pika më e vizituar turistike, ku në 8 muajt e parë të këtij viti janë dalur mbi 14.000 turistë.
Krahas turizmit bregdetar, Lezhë po zhvillon dhe turizmin historik. Vizitorët e turistit të shumtë që nuk rreshtin thuajse gjatë gjithë vitit, paraqesin interes të veçantë për të njohur me historinë e lavdishme që ka ky qytet, e cila kulmon me beslidhjen e Lezhës të 2 marsit 1444, udhëhequr nga heroi ynë kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Memoriali Herojt është vendi që vizitohet nga shumë turistë huaj ku këtë vit ka patur një numër më të lartë se vitet e tjera. Siç bën të ditur përgjegjësi i këtij memoriali Paulin Zefi, për 8 mujorin e këtij viti ky objekt historik është vizituar nga 14.170 turistë vizitorë. Muajin gusht e kemi mbyllur me 14.170 vizitorë. Pjesa më e madhe prej tyre vazhdojnë të jenë kryesisht nga Republika e Kosovës, shqiptarët e Kosovës, por për sa i përket turistëve të huaj nga vendet e huaja, mund të veçojmë ato nga Europa Qendrore se vazhdojnë të marrin vendin e parë pra kryesojnë listën. Por përpos tyre në muajin korrik dhe gusht kemi pasur rritje të theksuar për sa i përket turistëve që vijnë nga Europa Perëndimore, kryesisht nga Zvicra dhe Holanda. Jashtë kontinentit grupin më të madh turistëve e përfaqësojnë turistët nga Izraeli. Me punën e mirë që bën Bashkia Lezhë në mirëmbajtjen e memorialit dhe të mjedisit rrethi, ku është në përfundim dhe lulishtja e re, për muajt korrik e gusht të këtij viti krahasuar me të njëjtin periudhë të vitit kaluar, numri vizitorëve turistëve të huaj është rritur me 45.5%. Deri tani, nëse krahasojmë me të njëjtin periudhë të vitit kaluar, muajin gusht ka një rritje prej 45.5% raport me muajin gusht të vitit 2022. Vazhdon trendi në rritje. Kemi edhe muajin shtator, kemi një rritje të numrit vizitorëve, kryesisht vazhdojmë nga Europa Qendrore, vende si Polonia, Hungaria, Çekia dhe Slovakia. Përgjegjësia e një grupi turistësh nga Belgjika duke vizituar memorialin shprehet se çdo gjë këtu është e mirëmbajtur në mënyrë të shkëlqyer. Dhe ajo që të tërheq vëmendjen është historia e heroit, ku Skënderbeu mbetet një personalitet i madh dhe figurë ndritore e historisë së kombit shqiptar, aqsa dhe pas kaq shekuj emri dhe vepra e tij vazhdojnë të jenë të pranishme edhe sot tek çdo shqiptar kudo që jeton, por dhe tek turistët që e vizitojnë këtë vend. Tek jep prononcimin e tij turistit tjetër i bën përshtypje restaurimi dhe ruajtja shumë e mirë e vendvarrimit të heroit, ku Lezhën e quajnë me fat të madh që e ka këtë objekt me vlera të çmuara historike. Me një trend në rritje, memoriali heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Lezhë vijon të vizitohet nga shumë turistë vizitorë. Në Malsinë e Kurbinit gjendet një fshat me emrin Gallat, me mrekullitë e tij natyrore dhe një fush pamje që nga zonat e Shkodrës. Ky fshat është pjesë e 100 fshatrave turistik në vendin tonë. Fshati Gallat në Malsinë e Kurbinit është pjesë e 100 fshatrave turistik në vendin tonë. Ky fshat ndodhet ndërmjet dy vargmaleve të Skënderbeut dhe të Krujdajt. Mes tyre kalon rrjedha e lumit që vjen nga fshati Fshinj. Me mrekulli natyrore dhe një fush pamje që nga zonat e Shkodrës. Përpos kësaj, kjo zonë është e njohur për mjaft histori që nga koha e heroit ton kombëtar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Gjon Biba është kryetari i fshatit, ai na tregon për një zonë mjaft të populluar dikur, por tashmë kanë mbetur vetëm 60 banor, dhe ai e lidh këtë me mungesën e infrastrukturës rrugore dhe disa shërbimeve në fshat. Për sa i përket fshatit, është një fshat i mrekullueshëm, fshat turistik, na kërkojm vetëm infrastrukturë, drita, rrugë, asnjë gjë tjetër nuk kërkojm. Të gjitha këtu janë bije fshati, të gjitha i kina, asnjë gjë nuk mungon. Këtu ka banor ka mbi 60 banor. 60 banor. Sa ka qenë para disa vitesh? Para disa vite ka qenë mbi 250 banor. Me blektëri, dikush me migracion, me blektëri asnjë gjë tjetër. Shumë se që kënë disa stana. Tu janë stonet, vinë për verë, verojnë gjithë. Banorët e mbetur mere me blektorin si prioritet dhe bujësin, dërsa të rind janë larguar në emigrim. Kreu i fshatit apelon institucionin e bashkisë Kurbin për investime në rrugë dhe energji, me bindjen se të larguarit do të rikthehen sërish në fshat nga pozicioni zhvillimi turistik. Në këtë sezon veror, mjaft turistë huaj kanë preferuar të njihen me mrekullitë natyrore që ofron ky fshat i pozicionuar në Shqipërinë qendrore. Zonës të Shkodrës Gjeladin Fishte në Shkodër u njohën më nga afër ditën e sotme me një pjesë të pasurisë kulturore dhe historike që bart Muzeu Historik i Shkodrës. Aktiviteti vjen në kuadër të ditëve evropiane të trashëgimisë kulturore.
Nxënës të shkollës Gjeladin Fishta u njohen më nga afër ditën e sotme me një pjesë të pasurisë kulturore dhe historike që bart Muzeu Historik i Shkodrës. Kjo fal iniciativës së drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore Shkodër në kuadër të ditëve europiane të trashëgimisë kulturore. Pasi vizituan një pjesë të objekteve të fondi që përmban ky muze, nxënësit krijuan punëtorinë për fazat fillestare të punës në argjil, nën kujdesin e specialistëve të fushës. E shndrumën në punëtori për me pa me durt e tyne me kuptuar se si është punu balta, se si bëhet dekoracionin në baltë, se si bëhet elementi artistik në baltë, dhe ma vonë me kuptu procesin se si e let mu tha edhe kthehet në qeramik ose në porcelan. 29 shtatori përfaqëson gjithashtu edhe ditën kombëtare të trashëgimisë kulturore, ndaj për Sokol Parmezën, për gjetësin e ri në detyrë të Muzeut Historik Shkodër, vëmendja për promovimin e trashëgimisë së pasur kulturore do të marrë përparësi. Problemet e kulturës sonë, trashëgimi i saj, konservimi dhe promovimi është një kusht i domosdoshëm jo vetëm për edukimin estetik dhe historik të çdo shtetasi të Republikës Shqipërisë, por sigurisht edhe për vendosjen një marrëdhënie më të ngrohtë, më intime, më të ngushtë me të kaluarën tonë dhe sidomos me qëllimin e aktualizimit të vlerave tona të trashëguara. Përgjatë fundjavës do zhvillohen disa aktivitete me fokus trashëgimin kulturore. Bizneset në Shkodër po përballen me krizë punëtorësh. Në këtë situatë, ata po mendojnë për mënyra alternative se si të mbajnë aktiv procesin e punës. Bizneset në Shkodër po përballen me një krizë të madhe për punëtorë. Në këtë situatë, pronarët e fasonerive kanë filluar të mendojnë për alternativa se si të mbajnë aktiv procesin e punës. Nga 400 punëtorë që numëroheshin në biznesin e Gjovalinit deri para 5 vitesh, sot kanë mbetur vetëm 52. Na kena rënje në fuqi punëtorë rreth 80%. Vitin që vjen më marr mendje se do të jetë 95% për mos më thon 100%. Aktualisht janë 52 punëtorë apo 53 diçka ishte afër. Nuk ka fuqi punëtorë. Sa keni pas më herë? 400. Të mërmolli me po një njej që të vjen me të gjesit në derë, a ke nevoj për punë. Me gjithë interesin që ka zyra punë, që me fëndë dejtë në interesohet, por nuk ka kuj me rasa jo, nuk ka kuj gjenë. Për të mbajtur në këmbë biznesin, a i ka menduar që punëtorët vendas t'i zëvendësoj ma ato nga Nepali dhe Filipine. Në repartin ku kryhet procesi punës, nga 20 gra, 20 nga ato janë të huaja. Me vetë me zgjidhje që o mënume me ba, edhe që unë jam i pari në Shkodër që e kam bëket, ishte marrja punëtorëve nga jashtë, që e kam marrë para një 2 vitesh, e cila ishte e suksesshme, është e suksesshme, por që nuk mund të marrim më, për arsye se ministria jashtme nuk na jep më viza. Sa punëtorë të huaj ke dhe prej çfarë shteti janë? Kam nga Nepali dhe nga Filipinit. Na mërëna ditët sot mund punësojmë gjithë bashkë, si kolegë 10.000 punëtorë. Gjovalini po përgatitet për vitin e ardhshëm që biznesin ta transferoj në Uzbekistan, pasi si pas ti pagat e punonjësve janë më të ulta dhe kostoja jetesës atje është më lirë se sa në Shqipëri. Në rrëzë, kjo krizë për mungesë punëtorësh do të vijojë. Ju a keni menduar që këtë biznes ta transferoni diku? Po, ne po bëjmë përgatitje për me ikë nga Shqipëria dhe rruga jonë është drejt Uzbekistanit. Kena bërë gjithë të ndërtesë, gjithë këtë investim, por kaq. Pra sa do të jetë kosta jonë shkumja e ardhjes ata? E ja vlen me çmime me pagën që ata marrin. Mungesa e fuqisë punëtore është një problematikë që ndjehet kudo në Shkodër. Akoma më vështirë duket se është përballja me këtë problematikë bizneseve të reja. Ndërgjegjësimi i qytetarëve dhe bashkëpunimi mes aktorëve dhe vendeve kufitare janë kyçe në përgatitjen për përballimin e situatave të fatkeqësive natyrore. Korça është një nga qarqet që ka një administrim të mirë të situatave të emergjencave civile, por gjithnjë ka gjëra për të përmirësuar. Rastet e shumta të fatkeqësive natyrore të cilat janë duke prekur vende të ndryshme, duhet të shërbejnë si kamban alarmi për të gjitha institucionet vendore të cilat janë të përfshira në jetën e komunitetit. Për të përballuar sa më mirë këto situata, nevojitet informimi i publikut për rrezikun e fatkeqësive natyrore dhe bashkëpunimi mes aktorëve lokal dhe vendeve kufitare. Ky ka qenë fokusi i një takimi organizuar nga Qendra për Zhvillimin dhe Demokratizimin e Institucioneve. Institucionet lokale duhet të jenë të përgatitura që të jo vetëm të përballojnë situatat, por të përgatitura për të rritur ndërgjegjësimin tek
vetë institucionet, por edhe tek populata lokale, duhet të bashkëpunojmë edhe me vendet që na rrethojnë. Shembulli konkret ishte në gushtin e këtij viti, kur zjarfikset shqiptare shkuan për të ndihmuar Greqinë, por kjo nuk do të thotë që nesër ato do të na rikthejnë këtë ndihmë, po kështu Maqedonia e Veriut apo Mali i Zi. Korça është ndërqarqet që ka një administrim të mirë të situatave të emergjencave civile, por gjithnjë ka gjëra për të përmirësuar. Deri në këto momente, në shkallë republike, Korça është ndër më të mirat, por kjo nuk do të thotë që nuk ka vend për përmirësim. Duhet punë më shumë dhe duhet bashkëpunim më shumë, ndërmjet institucioneve lokale, por edhe me institucionet në rajon. Ndryshimet globale të klimës në dekadat e fundit kanë çuar në rritjen e numrit të fatkeqësive natyrore masive, si zjarret pyjore apo përmbytjet, duke shkaktuar dëme të mëdha social-ekonomike. Për të parandaluar përmbytjet në zonat që preken në Shkodër, po realizohen disa investime në argjinatura dhe në pastrimin e kanaleve në njësinë Guri i Zi. Banorët thonë se ky investim është i nevojshëm pasi parandalon ngërryrjen e tokave. Për të parandaluar përmbytjet në zonat që preken nga përmbytjet në Shkodër, po realizohen disa investime në argjinatura dhe në pastrimin e kanaleve kulluese në njësinë e Gurit të Zi. Për të paraprirë në kohë situatave të mundshme, prefektura, bashkia dhe ministria bujqësisë kanë nisur zbatimin e disa masave që po ndërmerren kryesisht nga bordi kullimit, masa që kanë bënë me ndërhyrje në argjinatura. Erozioni është një ndër problematikat kryesore në fshatin Joban të njësisë administrative Guri i Zi, ku vitit e fundit 10 hektar tokë janë ngryer nga vërshimet e ujrave. Bashkia Shkodër ka nisur bashkëpunimin me Ministrinë e Bujqësisë dhe Bordin e Kullimit për ngritjen e disa pritave mbrojtëse. Banorët thonë se ky investim është i nevojshëm pasi parandalon ngryrjen e tokave në këtë zonë. Prej nga tavja, ku është sot, e ku ka kënë drini, ka kënë 274 metra. Sot është 105 metra. Është një investim i domosdoshëm e adasht pakten para 10 vjetës. Sherrin e kina po, përmytje gjithë që. Sa të reziku mjeni ju? Bol, në janë kolë gjysa kavaletave. Shpisën e godin e kahime, anë të shqyë që kina bojnë thije nel. Ndërtimi pritës që ndalon gryren, pritës që të zgjidhë përfundimisht rezikun nga lumi drin për tokat e banorve të Jubanit. Argjinatura e Torovicës ka posuar dëmtime në të gjithë gjatësinë e saj prej 1.5 kilometrash. Ajo mori vëmendje të madhe gjatë përmbytjeve të viteve 2010-2011, pasi rrezikoi të çahej çka mund të sillte pasoja katastrofike për Lezhën, ndërkohë që puna për rimëkëmbjen do të nisë brenda tetorit. Është një ndër veprat më të rëndësishme të bonifikimit në rajonin Lezhë-Shkodër, por rrezikon të shembet pasojës së cilës është katastrofike kryesisht për Lezhën. E ndërtuar më shumë se 60 vite më parë dhe përforcuar në vitin 2010, argjinatura e Torovicës që ndodhet në kufirin ndarës mes Lezhës dhe Shkodrës ka degraduar deri në gjendin sa përsëritja e mundshme e përmbytjeve 2010-2011 e azgjeson atë përfundimisht, siç shihet nga pamja të rrugës sipër argjinaturës me gjatësi 1.5 kilometër. Ka pësuar shkarje në pjesën më të madhe, ku krahas rrezikut për përmbytje, është kthyer në shqetësim edhe për drejtuesit e automjeteve që përdorin këtë aks për të shkuar drejt Velipojës. A ç'a rruga ndaçë çohet sa të korti ndaçë çohet makina, në qoftë ka një këtë çamje në drejtim të saj është, por do të ketë më probleme sa do të përmesin gjithë vendin. A provë bëmë në qoftë se si interesohet shteti, kjo është më rrezikshme se çyshen 98-ën. Që është kënë këj problem? Po kjo kënë problem gjithmonë dësa, dhe për parën. Po ta që spe qa kryet kërkosh për këtë punë, ta bile kishin mës me lënë hapën se përna dëmtojnë edhe makinat. Të mëllin ma mirë kërejt. Nese me dalë si që ka kënë ujë dikur e përmytja, dikur, i hera kjo se përvalon ma. Shumë rrezikshme është dhe që shalla zot nuk qënë zotin e përmytje. Kja shumë probleme dhe ka shumë frekuentuese që kalojnë, Kosovar e zonë. Pa Adam tu njërë pa pobe. Konkretisht? Konkretisht qavër, e që natura,
sihet vet. Banorët e zonës dhe drejtues mjetës shprehen të shqetësuar për situatën e krijuar, duke kërkuar ndërhyrje të menjëhershme. Argjinatura e Torovicës mori vëmendje të madhe gjatë përmbytyjeve të viteve 2010-2011, pasi rrezikoi të çajë çka mund të sillte pasoja katastrofike për Lezhën. I kontaktuar për këtë çështje drejtori rajonal i ujitjes dhe kullimit në Lezhë, Nikolin Prendi, pranon problematikën e krijuar në argjinaturën e Torovicës, duke deklaruar se është gati projekti dhe brenda muajit tetor do të nisë puna. Investimi parashikon përforcimin dhe rehabilitimin e plotë të argjinaturës, si dhe asfaltimin e rrugës me gjatësi 1.5 km. Këtu përfundojmë këtë edicion lajmesh, ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë miru pafshim.